Atë ere, nisja pra, nisja ishte që ai me kërkesën e politikës amerikane, cire tani është zbardhur, e përjashtoi Saliu nga grupi parlamentar. Mare funda, ai doli... E përjashtoi nga PD-ja fare. Doli kundërbashës, unë grit në për... Në regu, pas ta ishte rastin dytë për estimin ka bëdoj, por në fillim e hoqi nga grupi parlamentar. Pa. D'akord jemi? Pa. E la vetëm deputet. Por problemi që ndroj që këshu vazhdoj që loj dhej në ato momente kur në një zgjedhje parciale që ishte për 4-5 bashkim duke të ose 6, basha humbi zgjedhjet. Dhe adore gjenë. Humbi zgjedhjet parciale. Dhe ata akoma nuk kanë kryetar partije. Kanë kryetarin e grupit parlamentar i cili në bas të statutit të tyre kur mungon kryetari, se kur triket kryetari, është kryetari përkoshëm, po jo i zgjedhur nga i kongres. E kuptoj. Tani ju thoni që doli Basha. Po. Në qovë se doli Basha, dhe do kemi dhe një rast tjetër. Si Basha atere, do të konceptojmë si raport. Flasim për logikën kantiane. Da pranojmë si raport. Në momentet kur të da pranojmë si raport, kuptohet që do këtë ndryrë politika amerikane. Dhe atere do mendojmë që po kthehet në PD-n, në PD-n zyrtare, në partinë demokratike zyrtare, së e tjetra së që parti. Saliu s'ka parti, ka kështu turm... Fraksion. Turm populore, më kuptoni. Tani të shikojmë aksion. Aksion, tani të shikojmë se ç'do ndodhi. Shikojmë, në qofë se do tjetë, se këte e kërkon politika që e ka përkrau. Edhe njëherë. Do shikojmë se kusha ka kërkuar këte. Se ne kemi aleancë në nivel lartë me politike me Washingtonin. Qofse është kërkesë e tyre dhe kyën për të plotësuar vëndin, se kemi një boshllëk juridik. Partia Demokratike nuk ka kryetar. Ka gjithmonë një kryetar të komanduar që vjen si kryetar grupit. D'akord jemi? Okej, shiko se duat pyes diçka për statutin. Mos është ky hapi parë që Basha të hypë përsëri, që të filloj një kongres, dhe të këtë kandidoj për kryetar të partisë ligjore demokratike? Nuk e di. Më të janë gjera që nuk mund t'i marrësh dot me mendje, po ne po flasim për logikën në qofë se do rrjedhi kështu fenomeni. Në qofë se fenomeni do filloj të rrjedhi kështu, edhe me një rast tjetër, këtë del Basha, edhe një rast tjetër, këtë del Basha, atër jemi të sigur që aji do konkuroj për kryetar partije në kongresin që mund të mbledh Partia Demokratike Ligjore. Tani, duke qenë se ti e një statutin, unë do përfitoj nga rastit të të pyes pak për një çështje kryesore. E marrim të mirë qenë që do ndërtohet Kongresi i Partisë Demokratike Zyrtare, Ligjores, pra me vull, me logo, me sigël e tjerë me radhë, dhe përveç Bashës do ketë dhe personat të tjerë të cilët do garojnë për kryetarë. Tani këtë më shpjego pak, Berisha garon dot se Berisha është edhe i përjashtuar nga PD-ja dhe nga grupi parlamentar dhe nga çdo gjë. Po ja, pra. Po ja, pra po si flet për një gjë që nuk ka logjikë normale, juridike. Ai nuk është, e kanë përjashtuar nga partia ligjore, pra ndaj ka dalë në foltore. Nuk vjen dot të konkuroj këtu. Por antarët e tjerë të partisë që nuk janë përjashtuar dhe nuk kanë bërë skercot të tilla anti-amerikane, natyrisht i kanë drejtë që të konkurojnë. Natyrisht i kanë drejtë që konkurojnë. Por asnjëri nga ata, në qofë se do bëhet një kongres partije, nuk ishte se si mos thirrej Basha. Se do të kemi parasysh një gjë. Basha bëre akt të madh për interesin kombëtar. Të jemi realistë. U bashkua me aleatin tonë kryesor, i cilin bashkë shqiptarizmin gjallë, na ka dhënë një shtetë tjetër. Si e vete kemi marrë ne e Kosovën, pra janë dy shtetë shqiptarë, por ama partit politike në Shqipëri janë, ku di unë, ku thretë qëmeti. Atere, po i flasim për të majtën, përshënëm, po flasim për të djathën. E djatha do rikë shumë në hije dhe Shqipëria do ngellet një vënd monopartiak, si që është aktualisht de facto, jo, mendoj unë, sepse dhe ata që drejtojnë si aleat në këtë rast janë brënda doktrinës tyre që nuk mund të
të defektohet ose të ndalohet, më falë, pluralizmi politik. Atëherë, çfarë do presim? Unë mendoj që në qoftë se do kemi edhe një rast tjetër që del Basha, atëherë do kuptohet që Basha ka një dalje tjetër, po autorizimin thua, edhe brenda partisë, por edhe në... Po pra, në qoftë se do kemi edhe një takim tjetër të këtij niveli, kthehet rasti në raport. Atëherë, vërtet që ka një kërkesë ndërkombëtare, flas për politikën amerikane, dhe do ndërtohet nga e para një partia djathtë, që është Partia Demokratike, sepse këtu pam dhe një akt tjetër, pam aktin që Ali Bej dha dorëheqjen, me që humbi dha dorëheqjen, hapi rrugën për kongresin. Më kupton? Tani të shikojmë kryetari i ri i grupit, që është kryetari i komanduar i Partisë Demokratike. A do shkoj drejt kongresit